Dhen dhe të përshëndes, ka një kuriozitet shumë të madh këtu në Shqipëri se si është përjetimi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës pas fitores së Trump. Na trego pak. Është i ndryshëm nga i Shqipërisë dhe i botës, sepse në përgjithësi në gjithë botën krijohet përshtypje që Harris ishte gati pranë fitores. Në fakt, realiteti kur vjen në Amerikë është i ndryshëm. Tani gjithsesi ky është një perceptim i imi, sepse me çdo njeri që kam takuar, flas në nivelet zakonshme, shofer taksish, policët që na pritën në aeroport, do të thënë që të vënë vulën në aeroport, të gjithë ishin për Trump. Dhe fakti është që pjesa më e madhe e amerikanëve kanë bërë një zgjedhje për Trump, nisur kryesisht nga ekonomia. 40% e amerikanëve kanë deklaruar që zgjedhja e tyre, pra bota e tyre, është determinuar ose është përcaktuar nga zhvillimi ekonomik në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. 13% e amerikanëve kanë deklaruar që vota është dominuar ose është orientuar nga çështja e abortit dhe 11% nga emigracioni ilegal. Vetëm 3% kanë përzgjedhur një president për botën. Pra amerikanët kanë zgjedhur një president për Shtetet e Bashkuara të Amerikës pa u shqetësuar shumë për atë që do të ndodhi në botë. Ndërkohë që kjo është e kundërta me atë që kemi ne. Ne mendojmë gjithmonë një president se si do të reagojë ai në politikën e jashtme, si do të sillet në Ballkan, si do të sillet në Ukrainë, çfarë do ndodhet me lindjen e mesme, me krizën e Tajvanit. Por amerikanët kanë zgjedhur një president për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe mos harro Drin, Trump ka marrë edhe një revansh. Ai ka rikthyer dhe votën popullore, të cilën e kishte humbur 8 vjet më parë me Hillary Clinton, dhe njëkohësisht duket se ka një fitore shumë të gjerë, duke pra shumë të madhe, edhe pse nuk ka dalë rezultati final, por ai e ka kaluar tashmë kuotën për të qenë president, që gjë që tregon që dhe shtypi amerikan nuk ka qenë shumë realist. Unë po shija dia televizionet amerikane gjatë kohës që udhtoja, dhe duke që kishe një tendencë vazhdushme për të mbajtur me, po quaj me një loj, ne në Shqipi themi gajret, në fakt, po nuk do të doja gajret, po me një loj optimizmi votusit për Kamala Harris. Në fakt, si që thash dhe njerë, Amerikanët kanë zgjedhur një president për Amerikën. Mendon personalisht që Trump, nga e sa e ke ndjekur karierën e ti politike dhe ideologjinë e ti, do t'ja dalë në këtë mandat të dytë, t'ja bëjë jetën më të mirë Amerikanëve? Tash që të më pyesësh mua se si mund të sillet Trump, është më e vështira në botë se nuk ka njeri në globë që ti përgjigjet si reagon Trump. Do të kemi parasysh një gjë, që Trump ju deklaroi amerikanëve që 4 vjet më parë ekonomikisht ishin më mirë se sa në mandatin Biden. Dhe kjo rezultoi e vërtetë, sepse vota amerikane tregoi këtë. E dyta, Biden, Trump ishte një lider real, Drini, dhe këtë e thoshin gjithë. Pra Trump ka mbështetësit e tij, nuk po flas për Trumpizmin, që me sa duket është një filozofi politike e djathtës amerikane, po është një personazh i cili ka ndjekësit e tij, mbështetësit e tij që besojnë tek ai. Kamala Harris nuk e kishte staturën e një lidere, ajo ishte një përzgjedhje e kulisave politike të asaj që quhet kupola e Partisë Demokrate, sidomos e lëvizjeve midis Clintonve, Obamave, Nancy Pelosi, ju e mbani mend shumë mirë. Mënyrën dhe hyri në zgjedhje pa primare. Ishte tentativa e fundit e demokratëve për të penguar Trump duke menduar që lodhja e Biden, për cilin gjithë në Amerikë janë bindur që nuk kishte më nuk e kryente më do të detyrën, do të ishte më mirë një figurë e re e panjohur në kontrast me moshën e Trumpit, por Trump fitoi. Do bëhet presidenti më i vjetër në moshë në historinë e Amerikës që hyn në shpinën e bardhë. Ti e di se me popularitetin që ke shqiptarët mbase ta dëgjojnë edhe këtë përgjigjen, pse duhet gëzohet Shqipëria për fitoren e Trumpit ose të mos gëzohet? Si është kjo situata? Jo, nuk ka lidhje fare. E para njëherë, jo, e para njëherë unë mendoj që si të fitoi Trump, si të fitonte Kamala Harris, për Shqipërinë nuk ndryshon asgjë. Raportet e Shqipërisë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk janë raporte me partitë politike amerikane, as me partitë që vinë pushtet. Kjo është histori e vjetër. Në vitin 92 ne mendojmë pati një entuziazëm që duke ikur Bushi, demokratët që do vinin do ndronin raportet, në fakt nuk ndroi asgjë. Si Clintoni që ishte demokrat, si Bushi i biri që erdhi më mbrapa, raportet me Shqipërinë kanë qenë një trashme. Ka një gjë që mund të shënohet, që me Trumpin, ose të paktën njerëzit rreth Trumpit, se s'mund të them Trump vetë, kanë një njohje të Shqipërisë. Ivanka Trump, vajza e presidentit amerikan, ka qenë pushime 2 herë në Shqipëri në 2 vitet e fundit. Ata kanë zhvilluar, kanë paraqitur kërkesën dhe dëshirën për të investuar në ishull e Sazanit, që unë personalisht e kam thënë dhe njëherë, e konsideroj një investim me përmasa të jashtëzakonshme, që nëse do ndodhte, do ishte një fat i madh për Shqipërinë. Kështu që në këtë aspekt, duke pasur disa lidhje personale, gjërat mund ndryshojnë, duke pasur një njohje. Por po them dhe njëherë, për Shqipërinë, fitoria një apo një tjetër kandidati nuk ndryshon asgjë. Natyrisht tani hyn dhe në nevojë në problemet politike. Partia Demokratike ka menduar që Trump është një kandidat më i mirë për ta, për arsye se Berisha ka menduar që non grata, pra dizenjimi nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, gazetat, administrata
Biden, po, qisë si këto janë detajet vogla, në thel nuk ndryshon gjë. Dhe e fundit, se nuk do të që të mërzitet dhe Berati që kam shtyve në shtaty me ty, ti ju personalisht blendini pro një personajë atipik si Trumpi apo kundë, pra e mbështet ti Trumpin si personaj politik? Po ku 70 milion, për 70 sa milion amerikane kanë zgjedhur, kush ja mund të them, a si është profil, është po dhe, si profil politikane. Po ta është mbushur me profile tillë atipike. Në fund fundit ai është zgjedhur për drejtuar Shtetet Bashkuara të Amerikës, ka bërë një veprim që shumë pak njerëz e kanë bërë. Për mua, në fund fundit unë i bindem ose i nështrojm unë s'kam as si nështroj, po vetëm nuk mund të komentoj më vullnetin. Ti do votoje Trumpin apo Kamalën? Po ti si. Unë nuk e di kë do votoja, që të jemi sinqert, Kamalën nuk do ta votoja. Po do kisha dilemë për Trumpin. Mirë, ta mora një përgjigje. O Blend, të uroj një vazhdimsi të bukur të angazhimit tënd dhe qëndrimit aty, po besoj do të kemi kontakte të tjera me mediat, me Klan News apo me Klan. Përshëndes Blend.